Politika shqiptare është shëmtuar, zonjë. Kush të autorizon më të vrasë shtiga, vë jeni vetë as jeni vetë. Po thot njëri për vrasje. Po pse i vrave? Pse i vrave? Ku i vrave? I vrave se do futen në zyrë. Po jo, PD-s i them edhe aty kryeministrit. I vrave se do futen në zyra. I vrave se të futën brenda rrethimit. Ti i vrave atë gjë mot, i vrave me snajper e vrave atë. A nuk u fut benzi? Te kulla e parë, benzi që i juaj, që i shiku tuaj, edhe unë e njoh personalisht atë benzit. Po i shkoj të spaku. Po e kam bërë. E ke bë? Po, e kam bërë prokurori, po prokuroria. Po prokurori, e kam thënë mirë dhe dëshmitari kam thënë. Po, atëre lëmë, mos folë për dëshmitar. Nëse e ke bërë. E ke deklaruar më parë. Do të prokurori i Tiranës kur ishte, edhe ata të prokurorisë Tiranës e fshehen. 12 vite. Ne do kemi në SPAK, se nuk e dinim. 12 vite kemi ne në SPAK dhe ne nuk besojmë më nuk ishte SPAK. Po mirë, po mirë, po se çfarë tha. Tani ka SPAK. Edhe një parentezë edhe për atë që nuk dëgjoj ka sot Xhaxhaj Nikës që të çoj provën. Ka të drejtë që nuk beson. E di pse ka të drejtë që nuk beson? Lerën 10 a 11 vjet. Por edhe kur e hapën procesin vitin 2021, edhe e prokuroria që bilbiloste në një studio tuaj këtu bashkë me mua, do më thënë. Po, edhe ajo vetë e morin 2021-in që të papësh. Elizabeta Imeraj, për atë e ke? Po e morin, e mori, nështi, mori nga policia e shtetit. Po jo, me Elizabeta, kur e mori shështje në thadu, mori shtatë, do të shkëm dherin fundet të tjerë mëra. Po, mori thatë rrëqelet e timi gjyqësor. Pse nuk e zhidi? Duke u kërkuar. Pse nuk e zhidi? Duke u kërkuar që të bëshin 7 veprime të rëndësishme e tjera. Pse nuk e zgjidhi? Po se zgjidhi se është Saliu në anën tjetër. Fajin e ka Saliu më. Është po. Po e ka fajin e ka fajo ka 32 vjet faje nuk po. Edhe nuk po vetë atje ku dohet. Po ndon për mbytje, një do të jetë më një kan, si se ka Saliu. Vini sa e vështirë është kur je në Skype, ai vetëm e dëgjon dhe nuk ndryn dot. Po e ka fajin sepse aty ai e bëri faktikisht. Kishte fuqi ta bënte ai gardës. Mirë, Beqiri ta dëgjoj pak, ata dëgjoj pak. Nuk e bënde. Ai urdhëroi që të vrinë si në atje ku duhet.